Mirëmbrëma të nderuar shikues sa 2CNN, të njihemi me kushtet e motit për 24 orë të vijim, pritet përmirësimi kushteve të motit sonte në mbrëmje dhe gjatë natës, sikundër dita e nesërme do të sjellë kryesisht fillime dhe rritje të ndjeshme të vlerave termike kryesisht në orët e mesditës, ku maksimumi do të luhatet nga 12 në zonat malore gjatë mesditës deri në 20 apo 21 gradë Celsius maksimumi në shtrirën perëndimore. Për sa i përket erës, ajo do të frymë shpejtësi mesatare me drejtim veri perëndimor dhe veri jor gjatë gjithë ditës së nesërme. Konkretisht, pjesa e parë ditës së nesërme, që në orët e para të ditës do të kemi kthjellimin në zonat jugore dhe zonat perëndimore, ndërsa mbeten vranësirat me rreshtje të pakta prezente në orët e para të ditës në shtrirën lindore të territorit shqiptar. Për sa i përket termometrit, shënon një rënje të lehtë termometri në orët e mëngjesit të nesërm, ku zbret kryesisht në juglindje minimumi në 2-3 gradë Celsius, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri luhatet nga 8 në 12 gradë Celsius. Në pjesën e dytë të ditës vijon më i theksuar përmirësimi kushteve të motit. Diell në pjesë më të madhe të Shqipërisë, ndërsa vranësira të lehta dhe kalimtare do t'i kemi të pranishme gjatë mesditës dhe pasdites, kryesisht në shtrirën lindore të vendit. Për sa i përket temperaturave të mesditës, kemi një rritje me 2-3 gradë në të gjithë territorin shqiptar. Ngjitet sërish maksimumi në 14 apo 15 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa në shtrirën perëndimore, në fakt në 80% të territorit, termometri mesditës së nesërme luhatet nga 17 deri në 21 gradë Celsius. Cilat do të jenë kushtet e motit për 3 ditët në vijim? I rikthehemi ditëve me diell dhe me temperatura të larta, si në orët e mëngjesit ku do të kemi një rritje të lehtë graduale deri në 6 gradë Celsius, vlera minimale në rang territori për mëngjesin e së shtunës, edhe në mesditë 22 deri në 24 gradë Celsius, maksimumet e 3 ditëve vijuese. Të hedhim një vështrim në rajonin e Ballkanit, Malizi, Kosova dhe Maqedonia e Veriut, cilat do të jenë kushtet e motit për 24 orë të vijim, dhe Malizi kalon në fakt që sonte në mbrëmje në kushtet e motit të kthjellët. Nëse gjatë gjithë ditës do të kemi kthjellime, vranësira të lehta dhe kalimtare kryesisht në zonat malore, do të jenë vranësira të përkohshme këto në Malinezi. Kosova do të mbetet edhe në pjesën e parë të ditës me prezencë të rreshtjeve të pakta të dëborës në skajin verior të saj dhe në verilindje do të ketë herpasherë rreshtje të pakta shiu deri afër mesditës, ku pritet përmirësim i dukshëm në të gjithë Kosovën. Edhe Maqedonia e Veriut gjatë pjesës së parë të ditës do të mbetet me prezencë së rrishjeve të pakta, kryesisht në kufin jugperëndimor, ndërsa pjesa tjetër do të ketë kthjellime dhe vranësira vonë në mbrëmje dhe në vijim diell dhe në Maqedoninë e Veriut. Për sa i përket vlerave termike, ka një rënje me 1-2 gradë të vlerave të mëngjesit, një rritje me të paktën 3 gradë në orët e mesditës së nesërme në Malinezi, Kosovë dhe Maqedoni. Dhe konkretisht, Malizi nesër pritet të shënojë -4 vlerë më të ulët, 18 apo mbi 18 gradë Celsius maksimumi ditës së nesërme në Malinezi, ndërsa në Kosovë minimumi do të shënojë rreth 1 gradë, maksimumi ngjitet në 14 gradë Celsius. Në Maqedoninë e Veriut kemi një maksimum prej 16 gradësh nesër në mesditë. Të hedhim një vështrim edhe në kontinentin evropian, cilat do të jenë ato zona ku do të ketë përmirësim të kushteve të motit, sa do të shënojnë vlerat maksimale në kryeqytetet evropiane dhe cilat do të jetë tabloja sinoptike në Europë. Dhe në fakt kemi një Europë të gjithën thuajse të kthjellët, vranësira të lehta dhe kalimtare në zonat qendrore jugu i Evropës, kryesisht me diell, mbetet Britania dhe brigjet perëndimore dhe veri perëndimore të kontinentit në prezencë të një sistemi të fuqishëm me vranësira, rrebeshave të shkurtra shiu, sikundër do të ketë dhe rreshje të izoluara dobore. Për sa i përket vlerave termike në kontinent, gjatë ditës së nesërme kemi një rënje të lehtë të vlerave termike kryesisht në orët e mesditës, pikërisht në ishin britanik dhe në brigjet perëndimore aty ku do të ketë edhe prezencë e rreshjeve, ndërsa në pjesën tjetër të Europës kemi një rritje të lehtë të vlerave termike në zonën qendrore, një rritje më të ndjeshme me 2-3 gradë në jug të kontinentit. Ky është parashikimi i motit për 24 orë të vijim. Bashkë, mirupafshim.